Bismillahirrahmanirrahim. Ditën e djeshme, një prej miqve të mi në rrjetet sociale kishte publikuar një foto të rreth 5 dekadave më përpara, ose ndoshta pak më shumë ose më pak, në të cilën e shohim disa plaka me degërmin të bardha tiranase të vjetre muslimane. Subhanallahu, pamja e tyne rrezaton çdo mirësi, rrezaton pastërtinë, dlirësinë, rrezaton turpin, rrezaton elementet kryesore të një gruaje fisnike muslimane. Kjo më solli në mend disa foto të vjetra të Marubit në qytetin e Shkodrës, ku shohim e kostumet e grave muslimane shkodrane, mbulesen e tyre me perçe. Po ashtu shohim mbulesen e grave katolike shkodrane dhe po ti krahasosh, njëna foto është më e bukur se sa tjetra. Po ti krahasosh gjithë se cila për këtyre dy pamjeve, si ajo e veshjes së muslimanes shkodrane, si ajo e katolikes shkodrane, tërheq, rrezaton, nxit respekt, nderim dhe vlerësim për atë imazh që kemi për parasysh. Ju mund të thoni se çfarë duhet të them me këto fjalë dhe pse po e nisi kështu këtë këshill në këtë mramje. Po lexoja për kushtet e besimit dhe në mesin e tyre është patjetër edhe turpi. Bana një krahasim, duke pa edhe shumë e shumë foto të vjetra që unë kam në arkivin tim personal, por edhe në arkivat e ndryshme islamet të qytetit të Shkodrës, por jo vetëm. Në harkun e ma pak se 5, 6, 7 dekada, ka ndryshu veshja, ka ndryshu komunikimi, ka ndryshu sjellja e grave, e burrave, e tërive, e fëmijëve në vendin tonë. Po të ndalemi vetëm sa tek veshja e grave, dhe të bëjmë një krahasim, pa tjetër që është një dallim i madh si dita me natën. Dhe më thanë, aty shohim nën loket tona me degërmi të bardha, me fytyra të qeshura, me një veshje shumë serioze, ndërsa sot, në momentet të caktuara, e sidomos në stinën e verës, nga një herë ti ke turp me dalë në rrugë, nga gjveshja, se jo nga veshja, nga gjveshja e shumë prej, e motrave, bijave, vajzave të kësaj shoqënie. Ato të gjitha janë pinjolle të familjeve të mira, mirë po çfarë ka ngjarë? Çfarë po ndodh me ne të dashur? Ne duhet me ngrit zanin për këtë dhe për çdo shqetësim tjetër që e hasim në përditshmërinë tonë. Ne jemi musliman, edhe muslimani e ka turpin pjesë të pandarë të besimit të tij. Pra nuk mjafton thjesht i me thënë se un jam musliman dhe pastaj shifi veprat tuaja, të cilat nuk kanë asnjë lidhje as me Kur'anin, as me traditat e pejgamberit alayhi sallatu wasalam, as me sjelljen dhe traditat e të parëve tan, as me sjelljen dhe me traditat e nanlokeve e baballarëve të para pak dekadave që i konsiderojmë dhe i themi me krenari se janë gjyshit tan. Pra, sot me plot gojen dhe me plot të drejtë e duhet të themi me të madhe që e jani të kthehemi tek feja e të parëve. E janë të kthehemi tek modeli dhe tek namusi, tek uji i ftyrës, tek turpi, tek sinqeriteti, tek dlirësia, tek pastërtia e të parëve. E janë të kthehemi tek besimi, tek përkushtimi, tek bamirësia, tek sakrifica e të parëve. Dhe kur themi të parët janë baballarët, gjyshrit, stërgjyshit tan, të cilët ishin njerëz të ekuilibruar, ishin njerëz që e kishin frikë Allahun, ishin njerëz që i banin mirë njëri tjetrit, ishin njerëz që respektonin kufit e Zotit dhe nuk i tejkalonin ata ose përpiqeshin, sepse nuk ka njerëz të plot. Mirë pa ajo çfarë ngjet sot, është e kundërta e krejt atyre thirrjeve të shenjta që i shohim në Kur'anin familjar, e në traditat e shumta e në fjalët e këshillat e shumta të pejgamberit ton alayhi salatu wasalam. Prandaj kjo është një këshill e përzemërt për çdo djalë të ri, për çdo vajzë të re, për çdo djalë të ri në mesin ton i cili nuk ka turp për të dalë me pantallonat e shkurtra ose me veshje të çuditshme që nuk i shkojnë djalit ton musliman, me varse, me bylyzyqe, me pena, me lidhse në durt e ti. Subhanallah, siç thonë na disa prej thirrësve bashkohor, thjesht më e pyet si ke emrin ti? Ti ke emër burri, nuk i shkojnë burrit ato, nuk i shkojnë burrit lilëset e durve, e varset e arit, e varset e sermit, nuk i shkojnë burrit bëllëzykt, e varset e qafës. Ti e burr, ti ke cilësi tjera, ato janë zbukurime për gratë. Gratë tona zbukurohen me bëllëzyqe, me varse,
këtu aty. Allah Azza wa Jall kështu na ka kriju. Pse po e prishim ne natyren me cilën na ka kriju Zoti gjithësisë? Pse po shkojmë pas thirrjeve edhe pas modeleve dekadente që i hasim në perëndim, por jo vetëm. Edhe në shumë vende arabe që janë ndikuar negativisht nga këto modele negative edhe dekadente. Pse po shkojmë pas modeleve të atyre që e kanë shky perden e turpit në jetën e tyre, që ecin të zhveshur, që nuk kanë turp për të vepruar çfarë nuk veprohet në sy të hallkut. Sidomos burri me gruan, i riu me terren e kështu me radhë. Pse po shkojmë drejt modeleve dekadente që e duan gruan të përdal, e duan vajzën të përdal, e duan vajzën e re, gruan e re, e duan nanën e fëmijëve atje duke u hedh, duke u përdredh në shesh e përzime me burra të huaj, duke bërtit, duke kthy në festa, në subhanallah. Gruaja ka vendin në shtëpi, te burri i saj, te fëmijët e saj, te edukimi i tyre, tek hallet e shtëpisë, tek problemet e shtëpisë, tek arsimimi i saj, tek profesioni i saj. Nuk është vendi i gruas, zhveshja, rruga, gota e birrës, gota e alkoolit. Sot fatkeqësisht ne po shohim se edhe institucionet tona, që duhet të jenë ombrellë e të mirës në mesin tonë, në vend që të promovojnë të mirën, po promovojnë të keqen. Dhe po lejojnë që në sheshet tona të promovohet harami, të promovohet dekadenca morale, të promovohet prisha e moralit, dhe pasaj të njëtat institucione vinë dhe naftojnë ne për të mbledhur së bashku, për të hangur një kosherë bukë, për të marrë pjesë në një iftar, në një... Subhanallah, është kontradiktore kjo, është paradoksale kjo. Edhe ne jemi fajtorë që marrim pjesë në të tubime. Edhe ne duhet me i kërku falje Zotit e njëni tjetrit, e besimtarve, edhe me e pa vete në pasqyrë, me thanë, stop, kjo nuk është vendi im. Unë nuk mund të ulem me dikën që promovon haramin. Unë nuk mund të ulem në një truez me dikën që promovon përdaljen e vajzave të reja, e djemve të ri. Unë nuk mund të me ulem një truez me dikën që nuk e ka frikë Zotin. Edhe në vend që të promovoj të mirën, moralin, zhvillimin, promovon haramin, fesat e harbimit, të zhurmave, të muzikave të shfrenume, të pijeve alkolike, të britmave, subhanallah. Çfarë thot pejgamberi alayhi salatu wasalam? Thot në hadithin e sakt se besimi është 60 e ca deg. E thot edhe turpi është deg për degëve të besimit. Pra, nëse nuk kemi turp, nëse na ik turpi, nëse heqim perden e turpit, ne bahemi laik për të marrë përmi supe, damke në asaj fjale të madhe, të pejgamberit alayhi salatu wasalam, i cili thoshte se ajo çfarë na ka ardhur nga trashëgimia e pejgamberëve të mëparshëm është nëse nuk ke turp vepro ç'të duash. Pra, në historinë e krejt të dërguarve të Allahut, nga Hazreti Ademi e deri tek Hazreti Muhamedi alayhi salatu wasalam, turpi është cilësi e besimtarëve. Turpi është cilësi e njerëzve elitar. Turpi, pra marrja, është cilësi e njerëzve të zhvillimit. Dhe të gjithë këta njerëz të mëdhenj, të gjithë këta pejgamber të shuar, ju thonë besimtarve dhe njerëzve mbar, nëse nuk ke turp, vepro ç'të duash. Që do thotë, nëse ti ke humb perden e turpit, nuk është e habitshme me pa prej teje çfarë do lloj sjellje. Pra me të pa duhet ecë edhe lakuriç, me të pa duke u shpërfytyru rrugëve, me të pa duke fol çfarë nuk duhet me fol, me të pa duke ndajt në shtëpi apo në një ambient në një formë që nuk duhet me ndajt as burri dhe as gruaja, edhe dal ngadal. Kjo shoqëni, në vend që të mblidhet rreth familjes, në vend që të mblidhet rreth vlerave të besimit, në vend që të mblidhet rreth vlerave të asaj çfarë ka ardhur nga Zoti i Gjithësisë, rrshqet dhe bëhet si modeli i shumë e shumë shoqërive që nuk kanë më sot familje, që nuk kanë më nerë, që nuk kanë më namus, që përhapet e keqja në mesin e tyre, që prishen dhe shqyhen ligjet hynore në mesin e tyre, që nuk ka ma respekt për Zotin, nuk ka ma respekt për besimin, nuk ka ma respekt për të shenjten dhe i shenjt mi të gjitha që ndron njeriu gabimtar, njeriu gjunahshar, njeriu që nuk e ka frik Zotin. Zotin arrujt nga kjo. Pra ne të dashë në të shtrajt, të përpishem e sa të kemë mundësi të bajmë logarit e vetë vetës, bajmë logarit e fëmive tanë, bajmë logarit e rinis tonë, dhe të përpishem e sa të kemë mundësi për të nda nga e keqja, për të nda nga çdo gjë e paturpshme dhe të vishemi me perden e turpit,
sepse turpi është cilësi shumë e rëndësishme e besimtarve. Turpi është krejt dobi. Kush ka turp, është njëri i vlefshëm. Kush ka turp edhe ka marre për të ba atë çfarë nuk duhet vepru, edhe e din se Zoti e sheh, e Zoti e ndigjon, edhe nesër ka me dhënë llogari për çdo gjë, për çdo frym, për çdo fjalë, për çdo vepër. Pra ka turp para durve të Allahut, është njëri fisnik. Allah Azza wa Jalla na bafë për tyne. Allahu ju dashtë.